Policia e shtetit do anëzihet në kriminalve që veprojnë në Shqipëri. Ka qenë ky paralajmërimi që ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj u ka dërguar gjithë bandave që veprojnë në vend. Nga Elbasani, ministri i Brendshëm tha se në këtë qytet veprojnë 2-3 grupe kriminale, të cilat janë identifikuar dhe po punohet për t'i vënë para drejtësisë. Shteti është shumë i fortë se çdo lloj kriminal. Ata për secilin nga këta duhet të jetë shumë e qartë që policia do t'u anëzi jetën në mënyrë që veprimtaria e tyre kriminale të mund të përballet me drejtësi. Veprimtaria e tyre kriminale të ndëshkohet në formën e saj më të ashpër. Dhe këtu ne jemi në një betejë pa kompromis dhe jemi të vendosur për të shkuar deri në fund. Me çfarë do lloj sakrifice kësaj përballje? Ministri i Brendshëm u ndal edhe tek vettingu në radhët e policisë, duke theksuar se efektivet e përfshirë në abuzime dhe korrupsion do të largohen. Ka dhe polic të cilët nuk i përgjigjen standardit ligjor dhe etik të qenies në këtë funksion, shërbimi të rëndësishëm. Kjo është dhe arsyeja që ne ndërmorëm një proces të tillë të rëndësishëm siç është vettingu në radhët e policisë. I ngjashëm me vettingu në radhët e gjyqtarëve dhe të prokurorëve. Vetting i cili është duke dhënë frytet e para dhe duke provuar drejtsinë e këtij projekti të rëndësishëm. Deklaratat ministri i Brendshëm i bërë gjatë aktivitetit forumit qytetar për sigurinë publike.